Thot Allahu Gjelle Gjelalu, ma li dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. Dëgjoni sa preciz Allahu Gjelle Gjelalu thot këto. Thot ata zullumqarët atë ditë nuk kanë me pas as mik të ngusht e as ndërmjetësues që i shkon fjala. Shikoni, jo vetëm se ndërmjetësues, Allahu thotë të ndërmjetësues që i shkon fjala. Sepse ka njerëz që dojnë me ndërmjetësua, ma atyre nuk i shkon fjala. Edhe në këtë dunja, kur donë me dërgu dikënd me bo ndërmjetësim, me ndërmjetësu, e këshyr dikush që ka autoritet, që ka pozit, që i shkon fjala. E Allahu Gjelle Gjelalu thot, ata zullumqarët nuk kanë me pas as mik të ngusht e as ndërmjetësues që i shkon fjala. Me një tjetër ajet në suratul Muddathir, Allahu Gjelle Gjelalu kur i cek disa kategori pastaj para se me sjell këtë ajetin, përpara i cek ata që e kanë mohu ditën e gjykimit. E Allahu subhanahu wa taala që thot fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Atyre nuk i bën dobi ndërmjetësimi i ndërmjetësuesve. Falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut Gjelle Gjelalu, atë të vetmin e falëndërojmë, vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë, atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, ndërsa atë të cilin e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka Zot i cili e meriton adhurimin përveç Allahut Gjelle Gjelalu dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, paqja, mëshira, bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. E dim se në ditën e gjykimit ka me pas të ndryshëm kush ka me ndërmjetësu. Kanë me ndërmjetësu me laqët, kanë me ndërmjetësu pejgamberët, kanë me ndërmjetësu njerëz të mirë. Mira mo, ndërmjetësimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i të dërguarit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, është ndërmjetësimi më i madh, të cilin dietarët e kanë qujt në fen tonë të pastër quhet e shefa'atul udhma. Ndërmjetësimi më i madh. Kemi të regu dhe jemi ndalë të hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është hadith autentik, ku pejgamberi alaihi salatu wasallam na thot, li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Çdo pejgamber, çdo i dërguar e ka nga një lutje të pranuar, mustajaba. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. Mira më thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo pejgamber, çdo i dërguar e ka shfrytzu atë lutje, e ka përdor atë lutje, e ka bo atë lutje. Thotë, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Thotë, mira më unë, thotë, e kam rezervu këtë lutje të pranume që ja ka dhonë Allahu Azza wa Jall si dhurat, si hedije, thot e kam rezervu për ditën e gjykimit, për kant, për umetin tim, thot. Për umetin tim. Wa fa hiya na'ilatun insha Allah. E ajo, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot ka me arrit. Ka me u realizu. Men mate min ummeti la yushriku billahi shay'a. Kush vdes nga ummeti im duke mos i bo shirk Allahut, duke mos adhuru me Allahun dikan tjetër, duke mos e shoqëru Allahun në adhurim. Hadithi është autentik, hadithi është në Sahih Muslim. Pejgamberi alayhi salatu wasallam pra ka me ndërmjetësu, fillimisht shefat,
shefa'a. Shefat, çka është shefat, çka është ndërmjetësim, që ta kuptojmë pak më mirë, ta zbërthejmë definicionin e kësaj fjale, e këtij realiteti, këtij fenomeni. Ndërmjetësim, që ta kuptojmë pak edhe me shembuj, kanë thonë dietarët, shefat apo ndërmjetësim është ajo fjala e ndërmjetësuesit që e bën tek një mbret apo tek një pushtetar për shembull, për një hall apo për një nevojë të dikujt tjetër. Ky shkon me ndërmjetësu tek ai pushtetar apo tek ai mbret për dikant tjetër që e ka një hall, që e ka një nevojë. E ky hall, kjo nevojë ka mundësi më kon dy gjëra, ose ka mundësi më kon ndonjë dobi që ka dëshirë me arrit, ama nuk ka mundësi me arrit përveç se me çka? Me një ndërmjetësues. Apo ndonjë e keqe, ndonjë dëm që i kanoset, e çka don ki e dërgon një ndërmjetësues që të ndërmjetëson tek mbreti apo tek pushtetari apo tek gjykatësi që t'i largohet ai dëm. Prandaj për kufizimi më i mirë i definicionit të ndërmjetësimit të shefatit që e kanë dhënë dietarët, kanë thonë ndërmjetësimi për dikë me qëllim, dëgjoni mirë, sjelljen e dobis, e ndonjë të mire, apo largimin e ndonjë të keqe, apo ndonjë dëm. Vlen për këtë dunjë si edhe për botën tjetër, për ahiretin. Mira mo. Ndërmjetësimi për të cilin po flasim na tash në aspektin terminologjin fetare, këtu po flasim për ndërmjetësimin që ka me ndodhë në ditën e gjykimit. E ky ndërmjetësim, dietarët tonë kanë cek tre kushte qysh të cilët duhet të plotësohen për me u realizu ndërmjetësimi. I pari kusht, kanë thonë dietarët, i pari kusht është idhnullah, që Allahu Gjelle Gjelalu t'i jape leje li shefi e njëshfa, ndërmjetësuesit. T'i jape leje ndërmjetësuesit me ndërmjetësu. Thotë Allahu Gjelle Gjelalu, men dhe ledhi jeshfa'u indehu illa bi idhni. Kush është ai që guxon me ndërmjetësu përveç se me lejen e tij? Përveç se me lejen e tij. Pra kusht i parë është leja e Allahut subhanahu wa taala. I dyti kusht që kanë cek dietar që Allahu subhanahu wa taala të jetë i kënaqur me atë që ndërmjetëson, me atë personin që do me ndërmjetësu, që Allahu azza wa jalla të jetë i kënaqur me të, të jetë ta pranoje ndërmjetësimin e tij. Thot Allahu subhanahu wa taala, yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Në atë ditë bëhet fjalë për ditën e gjykimit. Nuk vlen, nuk bën dobi ndërmjetësimi shefati, përveç se kujt i jep leje gjithëmëshirshmi, Allahu subhanahu wa taala, wa radiya lahu qawla, dhe është i kënaqur me fjalët e tij, dhe fjala i pranohet atij. I treti kusht, i cili duhet të plotësohet për me u realizu ndërmjetësimi, kanë thonë dietar që Allahu subhanahu wa taala të jetë i kënaqur me të ndërmjetësuarin, me atë për të cilin po bëhet ndërmjetësimi. Pse? Sepse na e dim që në fen ton, që na ka mësu feja jonë e pastërt, ka kategori të cilëve nuk i pranohet ndërmjetësimi për ta. Kush janë ata? Ata janë pabesimtarët dhe idhujtarët. Për ata kush doje, let ndërmjetësoje, nuk pranohet ndërmjetësimi. Thot Allahu Gjelle Gjelalu, ma li dhalimine min hamimin wala shafi'in yuta'. Dëgjoni sa preciz Allahu Gjelle Gjelalu thot këto. Thot ata zullumqarët, atë ditë nuk kanë me pas as mik të ngusht e as ndërmjetësues
që i shkon fjala. Shikoni, jo vetëm se ndërmjetësues, Allahu thotë ndërmjetësues që i shkon fjala. Sepse ka njerëz që ndojnë me ndërmjetësua, ma atyre nuk i shkon fjala. Edhe në këtë dunja, kur do me dërgu dikënd me bo ndërmjetësim, me ndërmjetësu, e këshyr dikush që ka autoritet, që ka pozit, që i shkon fjala. E Allahu Gjelle Gjelalu thot, ata zullumqar nuk kanë me pas. As mik të ngusht, e as ndërmjetësues që i shkon fjala. Me një tjetër ajet, në suratul Muddathir, Allahu Gjelle Gjelalu kur i cek disa kategori, pastaj para se me sjell këtë ajetin, përpara i cek ata që e kanë mohu ditën e gjykimit. E Allahu Subhanahu wa Ta'ala që ka thot, فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Atyre nuk i bon dobi ndërmjetësimi i ndërmjetësuesve. Prandaj, duhet të kemi qartë këtë, 3 kushte që duhet plotëson apo. Amo është interesant një realitet vllazni që ku duhet me pas kujdes ata të cilët mallkojnë, sepse siç ka ardhur në sunetin autentik, se ata të cilët mallkojnë nuk kanë të drejtë me ndërmjetësu. Hadithin e transmeton Ebu Darda. Hadithi është autentik, e shënon Imam Muslimi në sahihun e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innal la'anina, me vërtet ata që mallkojnë la yakununa shuhada wala shufa'a yawm al-qiyamah. Ata që mallkojnë shumë, ata nuk janë as dëshmor e as ndërmjetësues në ditën e gjykimit. 3 kushtet: leja për të ndërmjetësu, pastaj që Allah të jetë i kënaqur me atë që ndërmjetëson, e kjo kategori nuk hyn. Këta që mallkojnë, me këta nuk është Allahu azza i kënaqur, prandaj nuk kanë drejtën me ndërmjetësu. Edhe që Allahu Subhanahu wa Ta'ala të jetë i kënaqur me ata për të cilët ndërmjetësohet, për të ndërmjetësuarit. Argumentet për ndërmjetësimin, pra qysh i cekëm, janë në Kur'an, janë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe janë po ashtu ekziston ixhmai dietarëve. Ndërsa një ndërmjetësim shumë i veçantë që sot kemi me trajtu, që e paralajmëruam, është shefati të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ndërmjetësimi i të dërguarit të Allahut për ummetin e tij. Thot Allahu azza wa jall, min al-layli, dëgjoni mirë, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. E ti natën, thot Allahu azza wa jall, i drejtohet të dërguarit të Allahut, natën ti me këtë Kur'an që për të zbresim, qëndro në namaz natë, si nafile për ty. Shikoni tash ka thot, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ndoshta, kjo është sigurisht që Allahu Subhanahu wa Ta'ala ty ka me të vendos në një vend të lavdishëm, në një vend ku të gjithë njerëzit, prej fillimit, deri në fundin e njerëzimit, të gjithë njerëzit kanë me lavdëru të dërguarin Allah për qatë pozit, për qatë vend, me kame mahmude. E këtë vend të lavdishëm, në të cilin Allahu azza wa jall ka me ngritë të dërguarin e tij, aty se çka ka me ndodh, se çka ka me bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çysh ka me u realizu ndërmjetësimi, këtë me lejen e Allahut azza wa jall do të trajtojmë në hutbën e dytë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Wa aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.